Jo, musu ma prish, jo ma keni prish. Çka s'u ndodhi? Vallahi po, jo ma keni prish shumë. Jo, ka dhe drejt. Çfarë bëne? A je mirë? Vallahi, çfarë mirë. Ka kalkuluar ne ajeri jam çu ka tani. Jena ai varr. Vëni këtu fizika, na i. Ku më di çka po doin na zbulu? Hajt lutem na sa pas muzik ta shuj gretën që s'po të Si jam për me kësi jam nervos, kësa i... Greta! Sa ke pas nejtë redicioni? Të nejtë gjatë tjallë. Hajtë një javë, hajtë. Sa dhe të bojnë 13? 13, vama 13. Ku? Ku? Që e princeshën, aktivizo pa princeshën, sa i tu akë princeshë, kom e ta bot atu në këtu. E kom kështu, e unë e bëjt për ty ashtu. Pro, këvill më pro. Këvill më se t'ka ra për të cyve, prof. I e dashëru, prof. Jo, pa blak, jo. Pasha zotë që këtë shanë televizorën ty, prof, ti je i dashëru në dhejnë vetëla. Kur dhersh jashtë, kur dhersh jashtë ti me po vetën, prof, një këm ti mu. Kur t'ko po prom që aty të dhe, princesh, ta bëj të atun që të që e një kanë. Edhe e veç ha për venin, ku përdo me bu. Qështë e këm po zgru, natëve që këm tonë gru, largo mu gru. Kja të në e? Kja të në e? Kja të në e? Për dy dit me ra përdet. Nuk kom gru edhe e bëj për to. Dalë më vurë edhe u ka dalë vurë. Që e ki gru e një që të pozicionit. Unë e gru e kom, po unë e ka një kohë për me në gjovë grunë. Po, ti për dy ditë, bro, ti për dy ditë shkove u shtrave aty të kajtë e prëpë. Po, burë, po një... Va në real, a bedin, mos shtirë mi këtu. A e dilioni, a e dilioni që ka burë. Va në real, vesh ka lëzëm adin që ka burë. Për gjithu pyrtje, va në real, që shë ke një të grujën të ndë? A ka pas ditë parë kër e ke një të grujën të ndë? Po, vesh, unë e se kom dhëm. Njerë e këna të shunjë një tjetërin ku që është katët. Qa ati indin spontanisht? Ja, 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 qa është punë spontanisht i burë. Ja, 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 ja. A indin spontanisht? Ma burë edhe që është spontanisht burë. Ma për shpirti, jam ti bedin, ti bedin me kohë i tështë. Emni bjemin. Tashti me përshyja, edhe me anisë me kohë në të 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 Jo, jo, o kam kohë, o kam kohë për me këshyri. Këllime se firme dhe nga përshyri. Sopër shetë të vizorin të matë. Penoli, po, po shkoj njërë për shtrena, për që një tube, që reprova. Qa, me të pres me shumë me shumë shpiti kur kur jam... Pa shumë, me shumë, me pensionista këtë mund. Jënë të ta në e vërtetoni krejt, a ku po fit ma se rrëna në atë. Jënë një qatë, jënë një qatë. Qa, Na shumë qëtë jem ka volim Shumë jam një gëmë qëtë Një gëmë, një gëmë Një gëmë, një gëmë Nuk është arma jo të me e forta Nuk është arma me e forta për 2 dit me trafer të cyve O për voli për të mirë O ti, ti s'ku ta dhja Kreshnik Kreshnik, po kreshnik, ku m'ka ju une shumë ma shumë svid asë që kjo svid O për di une, po une veç jem ka të voli për mirë tonë mëse me për kesh Kumrave këtu edhe këm hëtë në Që, edhe kjo dha Ma vlaq Me ty për vulli O, dhe s'kri me ne mbona e i të nërmali Këtë në shuta mirë me buaj gore Se dhe s'kri me ne mbona Këtë në të rrë